Pas publikimit të drejtorit ekzekutiv të organizatës fjatë qeveritare e cëmandryshe, Ajrula Çeku se shtëpi që janë rënuar të shtunën kanë qenë të vjeta, duke shtuar se si pas të gjitha gjasave nuk kanë pasur as leje, as për qëmbër për ndërtim, por as për rënim. Trendi rënime vetëm do të përshpejtohet, kjo dinamike degradimeve do të vazhdoj dhe javëve të ashme si pas institucionit që janë duke vepruar realisht, janë duke miratuar degradimin duke mos vepruar. Dëmtimi trashëgimis kulturore është vepër penale si pas kodit penal të Kosovës që dënohet, ka thënë Çeku në atë deklarat, duke cekur se kjo është ngjashme me rastet e kaluara kur familjet i kanë shitur shtëpitë e tyre dhe blerësit i kanë rënuar e sot janë parkingje apo hotele. Ata shtëpi janë në mbrojtje sepse janë pjesë e qendrës historike dhe gjithë qendra historike është zonë mbrojtur e trashëgimisë kulturore me të gjitha elementet përbërëse të saj, ka theksuar Hajrulla Çeku në një komunikat të publikuar në media. Lidhur me këtë deklarat të Hajrulla Çekut, sot ka reaguar drejtori i inspektorateve në Prizren Bedri Bytyqi, i cili ka theksuar se në dy rastet e fundit të cilët janë rënuar të shtunën si ajo në rrugën Isen Rexhepi dhe shtëpia në rrugën Bajrakliu. A i në këtë ras ka theksuar se deklarata e Çekut nuk është sakt, sepse të dyja këto rënime janë bërë në basë të dokumentacionit që kanë pasur lejet për katse. Ne informojmë se rënimet që kanë ndodhur në qendrën historike janë bërë me lejet e organeve kompetente, ka potencuar drejtori Bytyqi. Sot jemi këto për të bërë një reagim kundër prononcimit të drejtorit ekzekutiv të ecëmandryshe, zotëri Hajrulla Çekut, i cili ditën e shtonë dhe ditëve në vazhdim, ka bërë disa prononcime në lidhër me rënimin e objekteve në qendrën historike dhe thotë se vazhdon rënimi i objekteve në qendrën historike të Prizrenit. Ne informojmë, ju media të nderuar, qytetarët e Prizrenit, se rënimet që kanë ndodhur ditëve të fundit në qendrën historike të Prizrenit janë rënime të cilat janë bërë me leje të organeve kompetente. Dhe në këtë rast të drejtorisë së urbanizmit, Institutin për mbrojtjen e monumenteve të kulturës dhe Këshillit për trashëgiminë kulturore. Gjithsesi, kemi të bëjmë për dy raste, rasti Ardit Jadrashi, zotëri Ardit Jadrashi, në rrugën Bajrakliu, i cili posedon leje për rënim të objektit dhe leje për ndërtim. Pronari në fjalë i ka respektuar të gjitha procedurat dhe tani më ka filluar ndërtimi i objektit të ri në rrugën Bajrakliu. Dhe rënimin tjetër e kemi të ditës së shtunë dhe të diel, gjithsesi ditëve të vikendit, realisht kjo është bënë shprehi kur dokurin ndoshta nga njëherë dhe negative në ndodhe, pikrisht në ditët e vikendit, në ditët kur qytetarët ndryshme mendojnë se institucionet janë në pushim dhe ne mund të vazhdojmë. Mirë po, rasti i zotëri Frank Thasit në rrugën Hysen Rexhepi, edhe këj po ashtu, është realizu rënime ditën e shtunë dhe të diel me leje nga organet kompetente të komunës Prizrenit, gjithsesi drejtoria e urbanizmit, planifikimit hapësinor dhe Këshilli për mbrojtjen e monumenteve të trashëgimisë kulturore dhe Institutit për mbrojtjen e monumenteve. Do thotë të dy këto objekte, të cilat po flasim tani, kanë leje rënimi dhe janë rënuar me leje të organeve kompetente. Kurse me këtë rast ka treguar edhe faktin se tashmë është bërë shpërndarja e 35 rasteve për tekalimet pa leje. Ata tashmë kanë marrë vërejtjet mbrenda afatit prej 60 ditësh duhet të rikthehen në gjendje të mëparë me shtëpitë të tyre. Përndryshe u tha se edhe shumë raste të tilla ka, por në të rastën në të ardhmen do të ndërmirën të gjitha masat sa i përket rikthimit të kësaj gjendje në gjendjen e mëparshme. 35 rastet në fjalë, sipas vendimit të task force-s, sepse tani mos siç e dini task force-a është në shqeçim të gjithë dokumentacionin dhe gjithë ndërtimin në qendrën historike dhe të 35 rastet janë tërhiqë sipas shortit, do thotë. Të 35 rastet janë marrë nga kutia me short dhe qytetarët e parë. Do të thotë se ka më shumë se 35. Absolutisht, absolutisht po, absolutisht po. Ne kemi tani task force-a, besoj që do të mirret me të gjitha ndërtimet. Qoftë para 100 vite, qoftë para 50 vite, qoftë dje. Kur do të qenë bëhet të gjitha ato ndërtimet, task force-a po mendon të shoqëroj rast për rast për të kthy fizionomin qendrës historike të Prizrenit. Është një zonë bukur e madhe, jashtëzakonisht e madhe dhe një numër i madh objekte, të cilat do të shoqërojmë rand për rand, një nga një do thotë, do të shohim me cilat do të jetë përfundimi. Mirë po, këto janë 35 raste, të cilat e thashë më herët janë tërheqë sipas shortit në kuadër të grupit punës të task force-s. Mirë po, drejtori Bytyqi ka vlerësuar gjendjen të mbikëqyrur në gjithë zonën e mbrojtur të Prizrenit.